Back. Dëgjo, klipi ishte me të vërtet shumë i bukur dhe u dukt që ishte real dhe kishte ndjenja sa do që janë, ju po provoni ta vërtetoni të kundërtën e asaj. Shqipe ti the, jemi zën, po në një lidhje edhe mund të zihesh kur jenë qef. Ajo është mos e normale, po jo çdo shikim aty dhe jo çdo zëng ishte falso ose aktrim, ishte shumë reale dhe çka më pëlqen më shumë është se vetëm Blerando arrin të ta nxjerrë ty anën e bukur dhe anën sensuale. Jo. Unë kështu e shoh. Jo. Po mirë, unë kam të drejtën time. Me gjithatë dukeshit shumë bukur. E di që keni pak shumë, që ta egzageroni, po nesër.